Pika 15, në momentin që hyn iftari, nuk ka nevojë që të presësh, me thonë, ma sigur dhe një 3 minuta po pres. Ja, si të hyn iftari, ti ki drejt, me thonë bismillah dhe me ongër ushqim. Bile, ka raste kur dikush është me një xhami, janë për shembull me një fshat 2-3 xhami ose me një qytet, aty njihen 3-4 ezana, edhe tash imami i xhamis vet ose muezini i xhamis vet akoma nuk e ka thirrë ezanin, po ka thirrë ai i xhamis tjetër. Edhe ky thotë ja unë po pres se ky jam i hala se ka thirr. S'ka lidhje, ka një vakti. Është çështje e saatin, kush e ka më mirë, kush e ka më keq. Po bile unë kisha më thonë që nëse ka një koha, nuk ke nevojë ta presësh, është ndoshta hijeshi me prit ezanin. Por nëse shati që është u vonu, ka probleme teknike, ku e diçka, muezinin xhami san, si të ka një koha dhe je i sigurt që ke orën mirë san, ki drejt me boj iftar. Nuk ka nevojë me thonë, po pres edhe një 3 minuta ose 5 minuta ma sigurt. Se të Allahu Gjellëshanuhu i del borxhet, e lan hakun e Zotit, nëse në momentin, minutën tane që je i sigurt e prish, apo e bën iftarin. Prandaj nuk ka nevojë me prit.